Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Fillojmë këtu me monton informative. Si filloi dhe pse nuk është zgjidhur ende konflikti izraelito-palestinez? Një përshkallëzim i luftimeve midis izraelitëve dhe palestinezëve ka bërë që Kombët e Bashkuara të paralajmërojnë një luftë më të zgjeruar në rast se nuk do ndalet. Dhuna e fundit pasoi një muaj të tensionuar në Jeruzalem edhe pse konflikti ka vazhduar për dekada. Të paktën 145 njerëz janë vrarë në Gaza që nga e hëna, duke përfshirë 39 fëmijë dhe 22 gra. 10 vetë u vranë në Izrael duke përfshirë një djalë 5 vjeç dhe një ushtar. Por si filloi ky konflikt? Britania e Madhe mori kontrollin e zonës së njohur si Palestina pasi sundimtari e saj pjesë të lindjes së mesme që nga perandoria osmane u mund në luftën e parë botërore. Zona ishte banuar një pakicë hebreje dhe shumicë arabe. Tensionet midis dy popujve u rritën kur Bashkia Ndërkombëtare u dha britanikëve detyrën e krijimit të një shtëpie kombëtare për hebrejt. Për këtë të fundit, ajo ishte shtëpia e tyre stërgjyshore, por dhe arabët palestinezë gjithashtu pretenduan tokën e kundërshtuan këtë veprim. Midis viteve 1920-1940, rritet numri i hebrejve që arritën atje pas holokaustit të luftës së dytë botërore. Dhuna midis hebrejve dhe arabëve si një kundër sundimit britanik gjithashtu u rrit. Në vitin 1947, Organizata e Kombeve të Bashkuara votoi që Palestina të ndahet në shtete të ndara, hebrejnë dhe arab, me Jeruzalemin duke bërë një qytet ndërkombëtar. Ky plan u pranua nga udhëheqësit hebrejnë, por refuzua nga pala arabe dhe nuk u zbatua kurrë. Krijimi i Izraelit dhe katastrofa. Në vitin 1948, në pamundësi për të zgjidhur problemin, sundimtarët britanik u larguan gjasa udhëheqësit hebrejnë shpallën krijimin e shtetit të Izraelit. Shumë palestinezë kundërshtuan dhe si pasojë pati një luftë. Trupat nga vendet fqinje arabe ndihmuan. Qindra mijëra palestinezë u larguan dhe detyruan të largohen nga shtëpitë e tyre në atë që sot ata e quajnë Al-Nakba apo katastrofa. Në kohën ku luftimet përfunduan, në vitin 1949, Izraeli kontrollonte pjesën më të madhe të territorit. Jordania pushtoi tokën e cila u bë e njohur si Breku Perëndimor dhe Egjipti pushtoi Gazën. Jeruzalemi ishte ndarë midis forcave izraelite në perëndim dhe forcave jordaneze në lindje. Për shkak se nuk kishte kurrë një marrëveshje paqe, secila palë fajsoi tjetrën, kishte më shumë luftra dhe luftime në dekadat që pasuan. Izraeli ende mban të pushtuar Bregun Perëndimor dhe megjithëse u tërhoq nga Gaza. Kombët e Bashkuara ende konsiderojnë atë pjesë të tokës si pjesë e territorit okupuar. Ndërsa Izraeli pretendon se i gjithë Jeruzalemi si kryeqytet, ndërsa palestinezët pretendojnë Jeruzalemin lindor si kryeqytetin e një shteti të arshëm palestinez. Shtetet e Bashkuara janë një nga vendet e vetme që e njohin pretendimet e Izraelit për gjithë qytetin. Në 50 vitet e kaluara, Izraeli ka ndërtuar vendbanime në këto zona, ku tani jetojnë më shumë se 600.000 hebrejnë. Palestinezët thonë se këta janë palishëm sipas ligjit ndërkombëtar dhe janë pengesa për paqe, por Izraeli e mohon këtë. Por çfarë po ndodh tani? Tensionet shpesh janë të larta midis Izraelit dhe Palestinës, dhe palestinezëve që jetojnë në Bregun lindor e në Jeruzalemin lindor, në Gaza dhe në Bregun Perëndimor. Gaza drejtohet nga një grup militant palestinez i quajtur Hamas, i cili ka luftuar Izraelin shumë herë. Izraeli dhe Egjipti kontrollojnë fuqishëm kufijtë e Gazës dhe ndihmojnë me armë Hamasin, egjiptianët, apo sot kanë ndërhyrë dhe edhe pse janë në kundërshtim, janë sunit, vetëm për të kundërshtuar Izraelin, vjen re furnizime masive iraniane me raketa për Hamasin. Palestinezët e Gaza në Bregun Perëndimor thonë se po vuajnë për shkak të veprimet dhe kufizime izraelite, ndërsa Izraeli thotë se po vepron vetëm për të mbrojtur veten nga dhuna palestineze. Gjërat janë përshkallëzuar që nga fillimi i muajit të shenjtë të Ramazanit, në mes të prillit të këtij viti, një përplasje midis policisë izraelite dhe palestinezëve, kërcënimi me dëbi midis disa familjeve palestineze në Jeruzalemin lindor gjithashtu ka shkaktuar zemërim. Por cilat janë problemet kryesore? Ka një numër çështje për cilat Izraeli dhe Palestina nuk mund të bien dakord.
Këto përfshin atë që duhet të ndodhë me refugjatët palestinesë nëse vendbanimet hebraike në bregun perëndimor të okupuar duhet të qëndrojnë ose të hiqen, nëse dy palët duhet të ndahen në Jeruzalem dhe ndoshta më ndërlikuara nga të gjitha nëse një shtet palestines duhet të krijohet së bashku me Izraelin. Bisedimet e paqes po zhvillohen brenda dhe jashtë vendit për më shumë se 25 vite, por deri tani nuk e kanë zgjidhur konfliktin. Po çfarë në pret në të ardhmen? Me pak fjalë, situata nuk do të zgjidhet shpejt. Plani më i fundit i paqes i përgatitur nga Shtetet e Bashkuara, kur Donald Trump ishte president i quajtur marrëveshja e shekullit, nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu është hedhur poshtë nga palestinezët, pasi sipas tyre ishte i njëanshëm. Çdo marrëveshje e ardhshme e paqes do të ketë nevojë që të dy palët të bien dakord për zgjidhjen e çështjeve komplekse. E derisa të ndodhë kjo, konflikti do të vazhdojë edhe do të ketë më shumë viktima nga të dy palët. Po pse për hir të paqes Izraeli duhet të shpartallojë Hamasin? Terroristët në Gaza, fjala terroristi përshtatet njerëzve që synojnë pa kriterë civilët për të arritur qëllime politike duke qelluar rreth 1750 raketa drejt Izraelit qysh nga hëna. Ky është një numër që ja vlen të ndalet. Gaza shpesh thuhet se është e mbyllur dhe plotësisht e varfër. Megjithatë, Hamasi, i cili sundon në Gaza, duket se nuk ka pasur shumë telashe për grumbullimin e gjithë këtij lloji arsenali ose shumë shqetësime ta përdor atë në mënyrë që dinte se ishte i sigurt që do të pësonte edhe një përgjigje të rëndë izraelite. Rregulli i zakonshëm në jetë është, nëse qëlloni grushtin e parë, nuk keni pse të ankoni nëse prisni grushta të tjerë. Prova e politikës perëndimore dhe opinioni publik është nëse ata, izraelitët, do ta lënë Hamasin të thyejë këtë rregull. Kjo është një provë që administrata e Bidenit ka kaluar gjërë tashmë si presidenti ashtu dhe sekretari i shtetit Antony Blinken ka lëshuar deklarata duke theksuar se Izraeli ka të drejtë të mbrojë veten. Mirë po është më shumë se sa të thuhet për progresistët si Bernie Sanders, i cili fajsoi veprimet e papërgjegjshme të ekstremistëve të krahut të djathtë të aleancës së qeverisë në Jeruzalem për luftimet pa shtuar një fjalë dënimi për Hamasin. Tani le të shpresojmë se qëndrimi i administratës të zgjas. Taktikat e Hamasit janë që të strehojë arsenalet e tij në shkolla, në xhami, të vendos selit në bodrumin e spitaleve dhe të hap qelloj me raketa nga vendet pranë ndërtesave të mbushura me apartamente dhe hoteleve që strehojnë gazetarë të huaj. Ideja është ose për ta mbajtur Izraelin nga kthimi i zjarrit, nëse e bën këtë, në korin e përfitimeve të propagandës nga fotografi televizive të postuara në Twitter të ndërtesave të shkatëruara dhe viktimave njerëzore dhe në akuzat jo proporcionale izraelite palestineze, që fshehin faktin se njëra palë po bën atë që mund të mbrojë jetën e civilëve dhe pala tjetër po bën çfarë të mundet për t'i rrezikuar ato. Cinizmi këtu të let pa frymë. Duhet të dënohet gjërësisht, si një formë me terrorizmit kundër palestinezëve zakonshëm, vojtja e dukshme të cilëve po është aq thelbësore për qëllimet globale të Hamasit, sa dhe vojtjet e civilëve izraelit për qëllimet e saj të brendshme. Në këtë rast, rezultati do të ishte një fitore politike për Hamasin, i arritur jo vetëm një çmim të rëndë në jetën e palestinezëve, por dhe në kurrizë të moderuarve palestinezë, të cilët do dukeshin si dobët ose budallënj për të kundërshtuar strategjinë e rezistencës së dhunshme. Çfarë nuk mund të theksohet mjaftueshëm, veçanërisht mes atyre që mendojnë veten si pro-palestinezë. Nëse doni një shtet palestinez të ekzistojë dhe të ketë sukses, duhet gjithashtu të dëshironi që Hamasi të shpartallohet dhe të mposhtet. Nëse nuk bëhet kjo, nuk do ketë paqe në Palestinë. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund me moson informative.